Rrezikohen të shembin më shumë se 15 banesa në levën të Fierit. Shkak është bërë rrëshqitja masive e dherave në kodrën ku janë të ndërtuar këto banesa. Për disa ditësh situata është bërë alarmante si pasojë e shirave të ditëve të fundit. Rrëshqitja e dherave është një kërcënim për shtëpitë kësaj zone. Në kaq një rrugë që lidh disa shtëpi të lagjës është shembur. Nërsa banorët e më shumë se 5 shtëpive janë tashmë të izoluar në lëvizjet e tyre për në qytetë dhe anasjetas. Nga shkarja e dhejut është hapur dhe një grop, me përmasa të mëdha në mes të shtëpive, e cilja vijon të zmadhohet për shkak të lëvizjeve të dherave. Të alarmuar nga kjo situatë, banorët kërkojnë ndihmën e shtetit për të ndërtuar sipas tyre argjinatura mbrojtëse, që mund të shërbejnë si prita parandaluese të shkarjes së mëtejshme të dhejut. Ka 3 vjet s'ka vendosur as shteti as qeveria, të paktën një njerëz mos desin. Kjo këtu shkarje re. Edhe nga ka zënë gjysmë në shtëpisë. Edhe rrezikon shtëpinë, të tërë, fëmijën, ku do kaloj? Të gjithë. Na u shkëput gjysma vjet, gjysma është shkëputur për vete 10 ditë. Të jemi na momentin moment, po na ikin edhe shtëpitë. Strukturat përkatëse në komunën e Levanit shprehen se janë në dijeni të situatës. Sipas tyre, dëmet janë verifikuar nga specialistët që kanë inspektuar zonën dhe është përgatitur një raport për Komisionin e Emergjencave Civile. Ky raport është dërguar një vit më parë, që nga momenti ku filluan të dukeshin çarjet e tokës në këtë komunë, por deri tani nuk është marrë asnjë përgjigje nga Komisioni i Emergjencave Civile.